Në fakt, duke qenë individi që janë prekur nga koronavirusi, Ralf, po them një gjë personale. Pasi kalova ditën e 24-t, doktoresha Najada vinte 4-5 herë tek dhoma ime edhe diskutonim mbi ecurinë e rëndë të shëndetit tim. Diskutonim goxha. Pavarësisht ilaçeve që nuk dhan rëndësinë, personalisht po përpiqesha të gjenja mundësi për të jetuar. Doktor Pipero në një intervistë tha: "Para të bardha për ditë të zeza." Unë them që shqyrë që qeveria shqiptare ka mundësin, dhe ju kam thënë edhe disa kolegëve deputet për të votuar pro. Nuk e dini se çdo të thot të jesh në pikën e fundit të jetës. Personalisht e kam vuajtur këtë shumë keq. Vazhdoj ende të kem pasojat. Po ju them një gjë, të gjithë mjekët kanë pasur një solidaritet dhe bashkohen tërsisht me ta. Nuk e di, ne jemi deputet. Ne jemi deputet. Unë kam dashur që çdo shqetësim timin shëndetësor në lidhje me Covidin, kam dashur të ndaj me shoqërinë shqiptare. Edhe ky rast nuk është momenti për të bërë politikë. Real. Unë jam i sinqert, jam i drejt për drejt, unë di që të gjithë doktorët më kanë shërbyer me aqë mundësi sa ata kishin. Po ju them dhe diçka tjetër. Kur bëra kalimin nga spitali infektiv për te spitali Shefqet Ndroqi, doktoresha Najada më tha që nuk di qa të them. Pra isha në fund jetës. Ju e dini që një doktor popullor quhet Ylli Merja. Të gjithë njerëzit e mi kanë rendur tek ai për të marrë një ilaç. Edhe në fakt e mora atë ilaç dhe kur më kanë transferuar nga infektivi, po ju them që të gjithë ato infermierë atje dhe të gjithë ato punonjës atje thoshin: "Ore, ai vdiq, po shpëtoi nga një ilaç me pika dhe në fakt i kanë marrë gjitha ilaçet." Kështu që ilaçet duhen përgatitur dhe duhen marrë për të qenë përpara shoqërisë shqiptare përballë një pandemie se s'dihet si shkon. Pra e po e thash dhe më parë, para të bardha për ditë zeza. Kështu që ju ftoj ta votoni kurse ka votuar, pro. Faleminderit. Faleminderit zoti Alimav.